për të cilën ende nuk është konfirmuar zyrtarisht të vdekja e tij. Rastja në fakte. Në fatoni i njohur që është kohë të gjatë, ai për shkrimin e fatoni mund të kërkojë djalë shtor i zuar, dar për ditën që ka adhëtar. Fatoni ka pas një përmirim të vështirë, duke pasur parasysh sfidat e jetës. Në të theksohë se në moshë 15 vjeçare, a i ka qenë një burgosur, një burg në veri të Mitrovicës, për fat keq, një burg ku ka pas të burgosur kriminal të luftës dhe njerëz më të që në bërfaqësuar në dhe më të rënda penale. Në atë kohë, ka qenë sa të admi ku të kërëtuse në Kosovë, tëpse ka qenë të shtimë të gjitha parimet juridike që këtë djallosh të jetët një burgosur. Sfidat e jetës kanë pasu prasysh dhe të përgosërit tjerë sërb, me luftës, por edhe kardinë kanë qenë pjesë e stafit të kurgu të Mitrovistës. Në të fiksohet, atë bisedes me të se Fatoni është balafashuar me strajtim njërzor në këtë burg. A e të të fiksohet është se Fatoni gjatë bisedes të fiksohet edhe një tërë detyra që është ka qenë edhe pasimi i podrumëve të këti burgut, për fatkesh burgjet në ako ka qenë të gjakosura me gjak të shqiptarët të vërë të së fundi në Kosovë. Lënë të kuptohet pasojat e ti në këtë rast. E qartë, edhe Fatoni madje ka deklaruar për trajtimin që njerëzor që është bërë që nga vendosja me kriminalet tjerë në një moshë të mitur e gjithashtu deri të këto detajet cilat po na i tregon një erken. Por aktualisht na interesant të adim nëse e mbani mend kontaktin e fundit që e keni pas me Fatonin dhe ku është ajë ato momenta? Okej, ne e mboj mend të më thonë gjatë kontaktëve tona si shok, si mjek, si një besnik, një shok i besnik. Gjithmonë i ka tërguar ato parimet e veta të burnis për mjënë se si ka rritur të sfida t'i kaloj. Kontaktet ka qenë të ko paskoshme, referuar edhe rasit të ti, pasi ka qenë i burgosur. Aja që më ka shtim për shtypje, është se gjatë kohës për tesa ka qenë i burgosur, pa to një ka qenë interesuar t'i kthejet jetës familjare, një të cilë të gjatë kohës kër ka qenë në burga i ka kryo shkollë në mesme, dhe ka pas ambicje të vazhdoj edhe fakultetin në këtë drejtim. Mirë po, për fatë keq, një gjë e tillë nuk është mundësu. Aja që është bërëndësi të këtë, se Fatoni ka kalu ditë drejtën e do thëmë të njëmi të burgut, që thëmë ka po shpresë që do i falet, referuar do thëmë dhënave tona mediatike, thua se a i shprarë, por ne du të presim konfirmimin zyrtar të institucionëve të servisë për dhëtë mendore që të identifikohet a është një që e vërtet. Zotëri Erken, por a keni shpresër gjallë Fatonin këtë rast? Një duha të themë, Fatoni është, ka qenë gjithmonë një trem, që do të thotë, jo leta i dërzohet autoriteteve, sa unë e di e një si personalitet. Aja që më bënd të dyshoj është se ka disa ditë që të thonë institucionet e sigurisë të Serbisë ende nuk kanë arritë të identifikojnë kufomen, që nuk kuptonë vëllimi ka dyshime në këtë rast. Unë e falendroj edhe qytetarët e Republikës së Kosovës, institucionet tona vendore që kanë bë apel dhe kanë shprehë gatishmëri, po dhe kërkesë institucioneve të Serbisë të identifikojnë dhe të kthejnë kufomen të këmë lindja ti, të thënë në vendin dhe këtë. Erken, po në anën tjetër, me gjithë atë qarkullojnë dhe vazhdoj njerës të prononësojnë lidur me këtë, dhe ti personalisht, qëfar dyshime shke, se qëka ndodhe me Fatonin? Të gjë, aja që është, thënë, sepse Fatoni ka më shprejese,